Pasi policia Kosovës nën urdrat e qeverisë Albin Kurtit mbylli këtë të hënë 9 degë të postës së Serbisë në veri të Kosovës. Një hap i tillë u dënua në mënyrë të menjëhershme nga aleatët ndërkombëtar të Prishtinës zyrtare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian thanë se autoritetet e Kosovës kishin vepruar në mënyrë të njëanshme, duke rritur tensionet në rajon. Ambasada amerikane në Kosovë në një deklaratë lëshuar në rrjetin social X shkroi se vendimet e njëanshme të qeverisë Kurti po vënë në rrezik qytetarët e Kosovës dhe ushtarët e KFOR. Qeveria e Shteteve të Bashkuara është thellësisht e zhgënjur nga veprimet e njëanshme dhe të pakoordinuara të ndërmarra nga qeveria e Kosovës kundër degëve të postës serbe në veri të Kosovës. Këto veprime të pakoordinuara vënë në rrezik të madh qytetarët e Kosovës dhe ushtarët e KFOR-it, si dhe përshkallëzojnë në mënyrë të panevojshme tensionet në rajon dhe minojnë reputacionin e Kosovës si partneri besueshëm ndërkombëtar. Ndërsa Bashkimi Evropian në një deklaratë zyrtare sqaroi se çështja e zyrave postare të Serbisë në veri të Kosovës ishte një çështje e cila do të zgjidhej nëpërmjet dialogut të ndërmjetësuar në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian e konsideron mbylljen e 9 degëve të postës së Serbisë në veri të Kosovës nga autoritetet e Prishtinës zyrtare një hap të njëanshëm dhe të pakoordinuar i cili shkel marrëveshjet e arritura në kuadër të dialogut të lehtësuar nga BE-ja. Si pjesë e marrëveshjeve në lidhje me telekomunikacionin, marrëveshje e arritur në vitin 2013 dhe plani të veprimit të rënd dakord në vitin 2015, të dyja palët rënd dakord të diskutojnë shërbimet postare në një fazë të mëvonshme, duke pranuar kështu se çështja mund të trajtohet vetëm brenda kornizës së dialogut. Policia Kosovës njoftoi këtë të hënë mbylljen e 3 degëve të postës së Serbisë në Mitrovicën e Veriut, 3 në Leposavić, 2 në Zveçan dhe 1 në Zubin Potok. Prishtina zyrtare thotë se këto zyra po vepronin si operator ekonomik pa licencë, ndërsa kjo nuk është hera e parë që kryeministri i Kosovës Albin Kurti vënë në rrezik sigurinë rajonale me veprimet e tij të njëanshme.